Jemi për sëri së bashku, do të shojmë në këto qast video të disa momenteve se si janë sulmuar mugja e dinët uh, nga policia ditën e djeshme. Jam në studio me kolegun Eni Ferrati, i cilë do të nabëj dhe sëqerimin e këtyre momenteve. Eni të përshëndes. Uh, Ti këndi, kura pas apim pak të zhvillimet, po gjitha edhe deklarata që kanë bërë gjitha pale. Ditën e djeshme ke qëndë në konferencën e uh, Ministrit Quqi dhe uh, Zotit Muhammed Rumbullaku, dretorit përgjithë shënë policisë. Më shpjego pak ideologjinë e mënyrës që është ndjekur nga policia dhe kësaj që thonë Mujahedinët. Kush gënjen kë? Atërë kemi dy versionet në ndryshme. Titën e djeshme ka njësër dhe lufta me pamjet që zotërojnë dy apalet. Kemi nga njëra anë policinë e shtetit që ka serviru edhe pamje me dronë, ku si pas tyre uh, antarët e mekut janë përpjekur të azjesojnë prova materiale të cilat do të sekuestrojnë dhe janë sekuestruar nga policia e shtetit. Kemi Në anën tjetër me daljës kemi antarët e organizatës me të cilët edhe në kanalin e tyre në Twitter janë tepër aktiv dhe postojnë video ku si pas tyre policia ka qenë tejet agresive, ka kryer reprime arbitrare dhe ka përdorur mjetët represive në drejtim të komunitetit të tyre që janë dhe këto pamje që po indjekim. Kras jetimit penal për vetë Mujahedinë si organizat, si struktur e zhvendosur në manës për disa vitesh, kemi dhe një jetim tjetër penal më sakt verifikim që po kryet nga prokuroria e Durrësit në bashkëpunim me agjencinë e pikëqyrjes policore për të parë nëse uh, veprimet apo mos veprimet e punonjësve të policisë janë në tekalim të uh, ligjit dhe mund të kemi patur edhe veprime arbitrare nga ana e tyre, por që deri në këtë moment nuk ka një uh, konkluzion final lidhur me veprimet e policisë, por çka është më rëndësishmja është edhe pritja e aktit uh, ekspertimit mjekologjor dhe autopsisë që po i bëhet shteta si 76 veçar antarë të me këtë cili humbi, humbi jetën në ditën e djeshme. Do të qësë pastaj për antarin që humbi jetën, po, po fillimisht regjia do më demoni pak me atë videon e një personi cili duket që mbajt nga policët dhe uh, videon e parë fare. E kemi regjia? Videoja e parë fare është... A... Kjo është video e lute, më ndimoni me këtë video. Falim derit. Ok, uh, Eni, është këmë momenti kur mbajt nga policia, po themi, një prej antarve uh, Mujahedin dhe një tjetër i hedhë gaz lo cjeles, kam përshtypjen? është një spraj për cilin foli ditën e djeshme dhe dritori për gjithë shumë i policis, zoti Muhammed Rumbullaku. Uh, unë nuk e di të më të dalin në një konkluzion final me, në raport me këtë video e cila është vetë në disa sekonda, pra... Pse nuk nuk dimë se ve... shfar ka bërë këj person tigrish, që pra... ka ardhur këjve primi policis, po? pse dy punojnës policia janë të të ushtrojnë forcë, të përdorin edhe sprajnë e dretin për ti, në ras se ky shtetas ka kryer veprimet kundralishme, sepse ditën e sotën kemi padur edhe në djegje penali në gjëndet lirë për gjash dretuës të organizatës, të cilët akuzohen për pengim të uh, zbatimit të vendimit gjukatës dhe kundrështime forcë të punojnë të rendit publik, ndoshta ky mund tjetë një nga ato shtetas dhe cilit policia dhe përkurirë e durësit kanë gritur akuza për kundrështimin me forcë punojnësve të policisë, me të, uh, nuk është vetëm kjo video ku antarët e mek pretendojnë që policia e shtetit ka dalë për te i detyre së saj dhe ka ushtruar dhunë dhe ka kryer primar arbitrare në drejtime edhe të grave të cilat ndodheshin në kamp, por se si që thash është një jetim tjetër paralel me atët të spakut që po zhvillohet ndaj komunitetit të mujahedinve në Shqipëri. Okej. Okay.